Njerëzit janë punë vet. Ndërsa ata që janë punë tjetrit, unë du t'i kujtoj diçka nga ana ime. A e mani men kur kam dalë dhe kam tregu një histori me mikun tim Ben Ametën? Kur ishim duke kalu nga kjo rrugë, më thot: "O Luc, qa është ai gjeli atje?" Edhe unë i thash: "Ai gjeli atje je ti, Ben." Si unë, tha, po oligark më të modh Shqipëria nuk ka. Tashti, miqtë e mi të PD-s, ju të partisë time. Po mirë, më vlla, a ju vje zor që jeni bo kaq mik me Ben Ametën, a? Po si ka mundësi që tashti Benin e doni kaq fort? Një Ben që i iku betejës me të vërtetën dhe me Spakun dhe u aratis, iku në drejtim paditur dhe tashti thoni: "Ai e përmbysi, e përmbushi detyrën e vet, qoftë i falur për çfarë ka bërë." E, o miq, mos punoni me dy standarde, po punoni me një standard. Ata njerëz që kanë kurajo të përballen me drejtësinë, të rinë këtu dhe shkoj të japin hesap derisa shkojnë në gjykatë dhe gjykata të thotë se çfarë dënimi duhet të marrin dhe çfarë kanë bërë për këtë vend, meritojnë më shumë se Ben Ametaj, një gjel atje në majt mullarit, që vetëm ka zhgraps dhe ka ik, si në kohë të PD Saliu ton, e si në kohë të këtij tjetrit, Edvinit tim. Kështu që, boni realist, mos u boni hipokrit.